Porti i Peshkimit në Vlorë, i njohur nga qytetarët si Triporti, vijon të vuajë infrastrukturën e dëmtuar, ndërsa prej më shumë se 35 vitesh nuk ka njohur asnjë investim serioz. Në këtë port operojnë 77 peshkarexha të tonazheve të ndryshme, edhe pse në vite janë dhënë vazhdimisht premtime për rregullimin dhe sistemimin e tij. Për peshkatarët, këto premtime kanë sjellë vetëm zhgënjim. Sipas tyre, taksat paguhen rregullisht, ndërsa investimet mungojnë plotësisht. Kushtet janë mizerabël. Ja, siç i shikon dhe vetë. Anijet e mbytura, nuk kemi se ku të akustohemi. Shumë pengoj. Të mbytura. E, shifi vetë. Një, dy janë këtu. E, një tre janë dhe këtu prej bre të zotit, ja. Vjen anija në puna, 3 ditë i lodhur, që punon andeja me det pa det edhe s'ke ku lidh. Në kalatat e portit shihen anije të mbytura, të cilat përbëjnë një rrezik të vazhdueshëm për mjetet e tjera lundruese që ankorohen aty. Po ashtu, mbeturinat janë të pranishme kudo, duke e kthyer këtë port në një hapësirë të degraduar. Gjithashtu, edhe mungesa e fuqisë punëtore bën që shpesh herë punëtorët t'i sjellin nga Egjipti.